tiens, prends le même pain. En plus, je vais te voir. Mund të përdorni pajisjet elektronike në modalitet sudurimi. Pajisjet elektronike të cilat nuk kanë modalitet sudurimi duhet të mbahen në view. Please fasten your seatbelt, put your seatbelt upright, close your tray table, open your window blind, and stow your footrest. You may use your electronic devices in flight mode. Electronic devices which do not have flight mode feature must be turned off. Your personal screen and headset must be stowed properly. Smoking of any kind of tobacco, including electronic cigarettes, is not permitted during the flight. We wish you a pleasant flight. Ladies and gentlemen, in a short while, the cabin lights will be switched off. You may use the reading light if it's needed.
në sotrinë të dashur fëmijë për se vinin në Rom. Mënyrë të bani të lidhur rripin e sigurimit. Derisa shenja rripit të sigurimit të e të figur. Tani mund të përdorni pajisjet elektronike, ju lutem bëni kujdes në kësa afri kompartimentin e bagazheve, kur avionit të bëri në vendin final të parkimit. Shpresojmë të takojmë sërish në bordin e avionëve tan, ju falenderojmë që zëdhe të përdoroni me Aerobenia. Ladies and gentlemen, and dear children, welcome. Thank you.